për shkak të pandemisë, subjektet politike janë fokusuar më tepër tek fushata online. Në fakt, mënyra e komunikimit të tyre nëpërmjet rrjeteve sociale duhet parë me detaje se si ata po e zhvillojnë ata, ku kanë gabuar dhe cila janë përfitimet për të shkuar drejt për drejt tek audiencat dhe tek votuesit. Për të folur për mbi këto detaje, për të sqaruar se si po zhvillohet e gjithë kjo fushata online, për më tepër edhe pjesën më të madhe të buxhetit që është hedhur ditët e fundit, ju ftojmë të ndjekni në vijim intervistat. Që nga qershori i vitit 2019, rrjeti social Facebook ka vënë në dispozicion globalisht mjetet e tij të transparencës për sa i përket reklamave. Mbi 100.000 dollar shpenzime vetëm në rrjetin social Facebook nga subjektet politike dhe kandidatët për fushatën online në zgjedhjet e 25 prillit. Por sa efektive është kjo strategji komunikimi? Nuk është në mënyrën e duhur, mesazhet nuk janë të duhura, mënyra se si po bëhet nuk është e duhur, dhe regjistrimi dhe verifikimi në Facebook nuk është bërë siç duhet. Sepse po përdoren faqet sapo hapura, profilet sapo hapur për të bërë këto promovimet edhe boostet siç quajmë ne marketingun me pagesë në rrjetet sociale. Kjo nuk është në mënyrën e duhur, sepse nuk i hyn fare në punë asnjëri subjekt politik pas fushatës. Që do të thotë, këto të gjitha do fshihen për të humbur qoftë gjurmët apo kostot dhe nuk do jenë diçka e përfituar pas fushatës. Targetimi që bëhet për personat që do të shkojë ky mesazh është i gabuar përsëri, sepse shumica e shqiptarëve vendosin të dhënat gabim, për shembull datë lindje, vendin ku banojnë etj. Dhe targetimi nuk mund të bëhet i saktë. Plus që fushata po bëhen me fjalë kyçe që nuk janë të sakta. Që do të thotë që për mendimin tim, pothuajse 50% e këtyre parave po ikin do. A monitorohet fushata online dhe çfarë parashikon ligji për raste të tilla? Këtu ka dy aspekte që duhet kemi parasysh. Fushata online, për sa i përket përmbajtjes politike, të reklamës, të mesazhit, të gjatësisë, të shpeshësisë, ku si qyshtek, nuk rregullohet nga ligji. I vetmi aspekt që rregullohet nga ligji aktual është shpenzimi financiar nga partitë politike apo nga kandidatët vetë për promovimin e kësaj fushate. Nëse marrim shpenzimet në Facebook për shembull, ose fushata që bëhet në Facebook, përmbajtja e mesazheve, reklamave dhe sa herë ato publikohen nga partitë apo kandidatët, nuk është e rëndësishme fare. Do të thënë nuk rregullohet nga asnjë element ligjor. KQZ-ja nuk ka të drejtë ndërhyjë kjo pjesë, përsa kohë është një vakum. Por KQZ-ja mund të ndërhyjë, të kërkojë llogari për sa i përket sponsorizimit të këtyre mesazheve. Sa paguan një parti, sa paguan një kandidat, biles ligji me ndryshimet, jo më të fundit, po edhe të mëparshmet, ka vënë kapaqe shpenzimesh. Por problemi këtu lind në rastet kur këto mesazhe ose jo mesazhe të prodhuara vetë nga partitë politike dhe nga kandidatët, por mesazhe të krijuara nga palë të treta që ndërhyjnë në fushat, sponsorizohen nga këto palë të treta që nuk kanë detyrim ligjor të raportojnë në KQZ. Dhe është e vështirë të bësh lidhjen direkte mes një partie dhe një palë të tretë e cila e sponsorizon fushatën e tyre online. Këtu ekziston një vakum ligjor që lë goxha hapësirë për të vepruar dhe ky është problemi kryesor. Është një lloj formule e mirëdhogaritur kjo? Partitë kanë shumë kënaqësi të nxjerrin paratë jashtë. Ndoshta do ishte më mirë që të shfrytëzonin këto para për televizionet këtu, portalet, që të japin pak më fuqizim edhe mediat. Me marrëveshjen e 5 qershorit të vjetshëm, ndërhyjet në ligj janë goxha substanciale dhe është disi e çuditshme që ndërhyrje për këtë aspekt, duke pasur parasysh që edhe në fushatat e zgjedhjeve të fundit ka pas një shift, ka një kalim nga televizioni, radio dhe printi tek online, duke parë se edhe përdorusit sot konsumin e lajmit të bëjnë online më shumë se sa në televizor. Dhe është e çuditshme se si nuk u parashikua asnjë gjë për monitorimin e fushatës online. Tani për tani fushata në televizion dhe në radio mbikëqyret nga AMA, sepse është autoriteti i cili është përcaktuar me kod dhe me vendime të KQZ-s. Por online nuk e mbikëqyr askush. Do të thënë, është një vakum ligjor i cili lë fushë të hapur për gjithkënd
Po pjesa e sponsorizimeve ka një qasje reale të publikut apo ndonjëherë edhe nuk u shkon fikse? Kjo është arsyeja pse po bëhet gabim. Sepse çfarë ndodh? Në momentin që promovohet edhe çohet gabimisht target grupi, domethënë supozojmë X parti çon promovimin Y një personi që do Y parti, ai ka të drejtë të raportojë reklamën. Që do thotë, në momentin që ai raporton reklamën dhe thotë që kjo reklamë është bërë bezdishme për mua, automatikisht partisi ulet cilësia në Facebook, engagement dhe përhapja në njerëz. Kështu që prandaj them që shumë pagesa po shkojnë në dëm. Megjithatë këto të ardhurat kam përshtypjen se duhet të bëhen pratinë transparente dhe të tregohen se nga ana e kandidatëve, nga ana e partive politike është detyrim ligjor që ata të raportojnë mbi shpenzimet e tyre financiare, edhe për fushatën online. Po shohim një hedhje financash nga palë të treta, të palidhura drejt për drejt me partitë politike, skandaloze. Atë një jashtëzakonisht shumë të lartë, duke krahasuar me shpenzimet mesatare për një vend kaq të vogël. Çfarë ndodh për gjithë ata individ, pra kandidatë të cilët nuk i deklarojnë këto? Masa administrative. Në KQZ-ja ka tashmë një kuadër regulator tepër strikt për mbikëqyrjen e shpenzimeve financiare me ekspertë të tyre, ekspertë jashtëm ekonomistë dhe financiar, të cilët në përfundim, jo vetëm në përfundim, por gjatë gjithë fushatës dhe në përfundim të saj, do të dalin me shifrat eksakte të shpenzimeve të çdo kandidati apo partie politike, duke i krahasuar ato edhe me lejimet ligjore të bëra nga kodi elektoral. Mënyra më e mirë do ishte që kandidatët të punonin me marketing real në formë piramide, që kanë në kryet piramides mund të jetë website i tyre, dhe poshtë pastaj vinë të gjithë kanalet e tjera që sjellin klikimin në website. Kjo është mënyra e duhur sepse ti ke mundësi të thithesh të dhëna. Në momentin që ti thith të dhëna, krijon disa target grupe të sakta. Dhe ti e di që një mesazh për bujqësinë shkon te persona që duan bujqësinë. Një mesazh për ekonominë shkon te persona që janë vuajnë për ekonomi, një mesazh për sportin shkon te persona të sportit. Dhe kështu ti kanalizon në mënyrën e duhur të gjithë shpenzimin.